Fenomeni i vjedhjes së ikonave dhe pikturave në kishat e vëndit nuk i ka shpëtuar as kisha e shën kolit në Grabov, rrethe 20 km lërkë qytetit të Gramshit. Persona e ndë të pa identifikuar kam të nduar disa herë të grabisi në objektin e kultit, duke finalizuar misën e tyre me grabitin i disa ikonave kishtare, këmbanave e tjerë. Operacionet e policisë kanë përfunduar me gjetin e disa për tyre, por për përgjesin e kishës së shën kolit në Grabov, to di buzo, ikonave në kish përbën rezikun e radhës për të rëm prej grabitjeve. Ta shi ne i kemi, por prap nuk i vendosim të të sepse kishat nuk ruhen. Êshtë vënd shumë i largët, është vënd edhe qikësi veçantë të largë banorve. Nuk e dim nëse do të merët në një masë që kishat të ruhen me, me roja, atërë ne do të vendosim gjitha inkonat. Buzo hedhe akuza dhe mbi policin e Gramshit se bashkëpunojnë me piratët e ikonave. Janë denancuar në shumisën e rasteve, thonë që kemi gjetur këmbana, thonë që kemi gjetur mirë, po shumë objekte i ka gjithë policia dhe që pasaj po nga institucionet e policisë janë shduku prapë, nuk gjendën më. Jemi interesuar, nuk është tu, janë kanë quar në një vënd, janë quar në një vënd tjetër, por asë njerë, Mendoj se është një vjedje e, e përbashkët, sepse e organizuar ku ka dhe polici brëndër. Kisha e Grabovës është një monument kulture dhe i përket shekullit të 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 mëdhjetë.